parë se kur ajo do të hapët. Këtë do të diskutoj së bashku me Don Canën, ish ambasador. Zonë Canë, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për ftesë. Gjithashtu bashkë në studio është edhe Sy Lukshini, po ashtu ish ambasador. I nderuar, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit. Zonë Lukshini, po e fillojmë me ju, mund të ndjekim edhe pamjet vetëm pas pak, po vazhdojmë punimet në urën e Ibrit. Qeveria nuk ka dhënë një afat konkret, derisa ne tashmë dim qëndrimin e partnerve ndërkombëtar. Si mendoni se do të vijoj, ose si ishin këto zhvillime të një restaurimi, po themi, ndoshta më but të urës e Ibrit? Nëse më i më shkëput nga, si thush, nga ura, sepse po më duket se kur banalizim dhe komedi çështja e dialogut më kthyn çështje trafiku. Dhe nëse me pompozitet u është prezentu një marveshje e Ohrit që ka pretendu që do të cilë normalizim të raporteve, dhe nëse që 13 vite zhvillohet dialogu i Brukseli dhe përfundan tani të ura, unë mendoj që kjo të regon pafuqi jo seriositet të BE-s në radhë parë. Pse them këte? Sepse ka qeni marveshje në 2015, që në 2016 ka pas për qëllim, që BE-ja ta promovoj dhe të inauguroj urën. Në nën tjetër, unë e kam studiu këgjë mirë qështjën Gjermane dhe kam pas fatin të kem e seminarin e parë për ngritjen e murit Berlinit. Dhe muri Berlinit ka nda dy superfuqi, në kohën e luftës së ftohtë, ka nda dhe Gjermani. Dhe muri Berlinit ka qëndru 28 vite. Ura atje po qëndran e mbyllur që 25 vite. Dhe këtë rëgën sa jo serioze, sepse nuk mund me qenë Zveçani, Mitrovica Veri dhe Leposaviqi, bashkimi sovjetik. Në t'jemi qarë. Në në tjetër, unë me ndoj që ne gemi nga pak e eufori dhe ajo në dëmëton. Për shumë së kur ato selfie që bëhen të ura, të liqeni, të atje, dëmëton. Njerëzi që bartin petë kënë shtetënur, du t'jen të matur, të urt dhe t'japin mesajë bashkëpunimi. Qëfar duhet të them? Në në tjetër që ura du të këthet në pjesë normalitetit, ju si diçka triumfale. Por nëse nuk hapët ura, unë mendoj që ideja është për një ndarje të mbrëmshme të Kosovës. Dhe ajo ndarje mbrëmshme Kosovës mund të ketë elementët të tila. Shumë dikush thot që është asociacioni, unë mendoj që asociacioni ka qenë pjesë atisarit. Nuk është asë këti lideri, asë ati lideri. Por ka pos dytërime për atë punë edhe palja serbe. Dhe mbi këtë bazë, unë mendoj që të vetëm në çështje që duhet me lujtë këtë rast, unë mendoj që duhet një exit strategji, një lloj pragmatizmi për shkak të zgjedhjeve që i kemi nacionalin në Kosovë, zgjedhjen Shtetet Bashkuara të Amerikës, unë mendoj që mbas ndoshta duhet të bëhet një shtyrje 6 mujore, por kjo afat të mos lëkundet më tutje. Mirë, idejën e ndarjes do të diskutojmë sigurisht. Zonë Cana, e shini në këtë perspektivë, pra, jo seriozitet të partnerve ndërkombëtar, mënyra se si po trajtohet, pra, hapja ose ideja hapjes një ure, si që është ura e Ibrit. Në fakt, kjo është një propagande vetëvendosjes, apo kryeministrit Kurti, sepse partnerët ndërkombëtar nuk janë kundër hapjes urës Ibrit, vetëm se kërkohet si kurse ma heret të disa procese kujdes dhe koordinim dhe në kuadr të kontekstit të dialogut. Me gjitha ta, kjo është një situatë tërsisht ndryshe nga situatë atjera dhe unë mendoj që nëse cili do lider shkakton përplasje direkte me këforin, përbën një rizikim të sigurisë më të madhe nacionale që nga përfundimi luftës, pra nuk ka pas asë një kryeministër i cili e ka vendosur Kosovën në një kolizion, pra në një përplasje direkte me këforin. Dhe unë mendoj që kjo për te i rizikimit më të madhë nacionale dhe shtetësisë e Kosovës përbën edhe një farë, si të them, nivel të tradhije, sepse nuk guxon askush shtetin e Kosovës, policë tanë apo dikuj tjetër ta vendosin në një përplasje direkte me këforin. Sepse ne po e shojmë se këfori është i vendosur në urë dhe është deklaruar se hapja urës duhet të bëhet në kuadrë të dialogut. Dhe nëse rastësisht dikush bën një veprim që e cenon këtë, si të them, koordinim me këforin, atëre e vënë në pikpytje edhe kornizën, arkitekturën e në ekzistuese të shtetit të Kosovës, e cila do tjetë me pasoj afatgjate edhe të pakthyshme. Zonjë Cana, pse ky reagim ndërkombëtar kur bëhet fjalë për një urë? Sepse ky veprim është veprim i puro elektoral, në kohën kur më së shumë ti ne kem
njerëzit nga diaspora dhe duke marë parasysh se është spektakl, do më thënë para elektoral, me qëllim të ngritjes e përqindjes duke marë parasysh që kjo qeveri po e dëshmon çdo ditë që nuk ka rezultat në asnjë fushë. Pra kemi kolaps ekonomik, inflacion më të lartë në historitë Kosovës, investimet, realizimin e investimeve më të ulta ndonjëherë në historinë e Republikës së Kosovës, shkatrim total të diplomacisë së Kosovës dhe një kolaps të administratës publike. Se të mos mbështes, zonë Cana, kur është zauruar edhe në kuadrë dialogu që është e urës, pra ne kemi parë, kishtë një revitalizim të saj, themi të gjitha testet ishin kryer, ta shpondo dhe një testim i ri, sa e përket që ndryshmëris infrastrukturore ose fizike të ullës. Pa përhym në muajt e fundit të kësaj qeverie, pra janë zgjedhjet dhe kjo është qëlimi i vetëm, pura elektoral. Pra spektaklet të tila do të vazhdojnë, ka vazhduar edhe një spektakl sëd me Astrid Deharin, apo emrin e ti dhe rastin e ti, spektaklet të tila do të vazhdojnë, por mendoj që kjo si të themë është ezauruar, ju e thatë, po në aspektin e spektakleve, sepse popullik po kërkon që të ketë zhvillim ekonomik, të ketë forcim të aleancave, jo dopsim të aleancave, mos të kemi parasysh. Kur do që ka lajmet të këqia në lajmet kryesore, se unë mendoj që arkitekti kryesore i këtyne veprimeve, edhe të gjithë e dim, jo vetëm urës, po edhe puna e konferencës pas të rridar, në është kryeministri Kurti, për ta, për shambull, lajmi për 31 milion euro të shpenzimeve të luksit, të cilet janë bërë nga kjo qeveri në këto 4 vitet e fundit, që është shpenzimi më i malë ndë njëherë që o bënë nga ndonjë qeveri për luks. Zemi Pëshin? Unë ndaj mendimin që thotë Cana që do të përdoret për fushat dhe unë edhe rastin e Deharit e këmë di që në fund do të përdoret. Por partit politikët opozitës për këte janë. Dhe unë po tisha politikan aktiv, për 3 vjetë e gjysë në parlament, do e kërkaj adresimin e qështë. Unë do bëja presion... Kërku të kërkujet komisioni për rastin e 3 dëarit, vetë vendosja ka kundështu. Edhe kërkaja ma fuqishëm një që për mos me lënë hapsirë. Po ma fuqishëm nuk ka, se vetëm të përdojnë për tërë të vendosjes dhunës. Të ura është mirë që pozitë dhe opozitë janë të një mendimi që ura du të me hapë. Dhe e ka du të rrimë kryeministri me hapë. Por nëse nuk e hapë, atëherë dhe më thonë delë që vërtet është, si të thush, vetëm për qështje të rikëthimit të votusve, nëse janë të humbës nësë i kam sondajet, por unë mendoj që pra, për thoni që këthimi mbra, po ose mos hapje urës ibrit, pavarësisht edhe reagimit ndërkombëtar, do të ishte për efekt elektoral nëse nuk hapet, sepse në një farë mënyrë e mërrin natyresht, por reagimi mund të zbrapsë këtë. Por unë mendoj që urën nuk e hapen evropianët asët as 200 vjetë. Këte e kam edhe nga ekspertiza akademike. Dhe nga përvoja që jam dytëru këtë ditë i ledzoj qështjën e negociatave Amerikë-Rusi me 10 qëshur 11-12-13. Sepse për kundërshojnë hapjën e një ure dhe është ndoshta momentumi optimal. Në gjë vëllënet, që si mund të thush, jemi të negociu që 13 vjetë për normalizim të raporteve dhe këthemi papritmas të samaforat e një ure. Dhe më thonë, kjo jo se rizte. Por unë mendoj që mas dalje se Britanisë madhe nga BE-ja, BE-ja ma nuk e ka atë fuqi, atë potencë, sepse Britania ka qenë dhe e do një edhe që në vitin 2013 ka pas një non-paper nga Britania madhe dhe nga Gjermania, kushtet cilat janë vonë Serbijës për ta normalizu raporti me Kosovë. Dhe nëse BE-ja sa të thëtë, runi postat e Serbisë në brenda, legalizon pasaportat e Serbisë, dhe më thonë, kjo është një qëndrim i qudeqëm. Ne kemi agenda dhe pika për ta targetu qeveri në pika të mbranshme një mëri. Por, në qështje në urës, unë mendoj që duhet të bëhet presion Kurtit që e ka dytërim edhe kushtetus, sepse liria e levizit dohet. Në në tjetër, BE-s do t'i kërkohet lista e ankesave nga palja serbe. Por Zunicana po thotë se kjo mund qojnë në një konfrontim me këforin, sepse ne përshojmë karabinjë. Ja, unë mendoj që në konfrontim nuk ka nevoj, por ka nevoj për një limitizim. Por nëse hapet ura edhe këfori po thotë që nuk guzon t'hapet, atër është konfrontim. Me që në shtetet e bashkuarët Amerikës ka zgjedhje.
Nuk ka lidhje kjo shkuadër. Vetëm ta kryej. Dhe në Kosovë kemi zgjedhje në mrena 5-6 muaje. Dhe nëse ne e hapëm një urtë njashme, unë jam i vedishëm që ne bime në një kurth ku i legjitimojmë viktimizimin e serve dhe mos pjesëmarrën tyre në zgjedhje. Duke pas këtë premisa për para, unë mendoj që është më mirë që është jaurës të shtyhet në pranverë, në marës ose në prit. Sigur se të gjithë të jetët e kujtë. Unë mendoj që kjo shtyrje duhet jetë vetëm pragmatike, por jo heqje dorë nga kërkesa për hapjen e urës, sepse ekzistenca e kësaj mënyrë simbolike nuk kupton darit të mbrenshme. Vetëm ta shohim, shikoni, zotëri, me sylën pajtona, vetëm shikoni, kjo nuk është çështje e bashkimit evropian, kjo është çështje e KFOR-it. Dhe ta kujtoj, që ne e dim që KFOR-i operon në një formë tërsisht tjetër nga bashkimi evropian e Kosovë. Dhe nëse ato mekanizmat të cilat ja mundsojnë KFOR-in qëndrimin e Kosovë, i përdorë në maksimum, atëre kthejme në një situatë para shpalljes pavarësisë, sa i përket veriut. Mbyllja e lumit e urës ibrit, nga ana e KFOR-it nënkupton mbylljet për hershme. Nuk nënkupton rikthim në situatë, sepse KFOR-i nuk do të lejoj që dikush të kaloj atur nëse deklarohet që është kundër hakë. Vetëm nështë të kuptoj me ngurë, po them që du të flasim me shumë konsekuencë. Unë nuk po them që du të pa tjetër du të konfrontohme, po kur ti je pjesë e bisedimeve, e din deri se ku du të dërgosh si të thushat intencën të une, atë kërkesën të une. Sot KFOR-i ka deklaru, nuk ka hapjet urës pa negociatë. Dhe unë mendoj që e vetë një zgjidhje ose exit strategi është që vetëm të marësi, por jo më të ketë pakuve, sepse ura në me trevisër nuk është muri Berlinit, dhe mbi gjitha, unë e kam një dyshim, nëse shkohet edhe për të i marësit, edhe në vitin e arshëm e kemi këtë problem, atëherë dalim të një ajo që e thotë në vend ka Trump në librin për Miloševićin, që Serbia me narracionin e vetë. Zonë Syra, që pyës drejt për drejt, a mendoni se nuk ka pasur vullnet politik të qeverive të kaluara për të zhbloku urën e ibrit, për të hapë këtë urë? Unë edhe këta se pranoj, sepse unë mendoj që Bashkimi Evropian ka taktizu dhe ka bleku. Dhe më dhënë sepse në një farë mënyre Bashkimi Evropian krejt fokusin e ka kryt e asociacioni. Sepse unë e thashtë dhe maherët, e ka pas dytërim 2016 në Bashkimi Evropian të mbaroj këtë punë, dhe nëse nuk jap një sjarim të tilë, po gjitha marveshjet i përdurë si një loj paketimi për të arrujt status quo-n, atër dosht e pa dosht bje në premisat ose në parimet të politikës serbe e cilja dëshërën që në Kosovën të shuhin si një loj status quo-e ose një loj përkoshmërije. Vetë ta sqarojmë, personi që e ka ljargu mësë shumë të i ka ljargu Shtetet Bashkuara Amerikës kuadër të këti dialogu, se ne nuk e dim, ne e dim që facilitot nga BE-ja është kryeministri Kurti. Kryeministri Kurti, në fakt, ka pas simpatit jarë zakonshme ndaj Borrellit e Lajçakut, edhe është prekur shumë, kur qeverit i kanë kritikuar posa qërish Lajçakun, dhe kemi në parlamentin e Kosovës deklarimin e ti, edhe për cilin e shqecimit e ti për sulme ndaj Lajçakut. Pra, forcimi i rolit të BE-s dhe ljargimi Amerikës është merit të kryeministrit Kurti. Sot, kryeministri Kurti nuk ka pas asë një vizit për 4 vite do të kryoj mandatin të nivelit lartë në Washington, që i bie që është nën sankcione të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për më tepër, është një diskutim i brendshëm, nëse Bashkimi Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës po të regohen, themi kështu, konstruktive, ose të përshtashme në kërkesa që vinë nga Republika e Kosovës. Pra, ka një pikpamje se përëndimi nuk po të regohet i njëjtë edhe në rasin e urës së ibrit. Jo, nuk është ajo pikpamje. Ajo është propagandë qeveritare. Jo, po flasë sepse ka shumë qytetarë që e mbështesin, ka shumë figura publike që e mbështesin, përnda po jo përës. Nuk po e them atë. Unë desha të them diçka tjetër, diçka më serioze. Ne jemi projekt evropian, ne i përkasim civilizimit perëndimor. Metodat të cilat duhet t'i përdorësh me minoritete, duhet të jenë në përputhje me ato metodat që Evropa i përdor me minoritete. Ne i dim që sërb i kanë agendat e tyre, silën ndryshe, kem pas edhe vetë sponsorizimin e tyre. Pse hapja urës ibrit bjen ndesh me këtë? Sepse në momentin tani,
Kjo ka karakterin elektoral. Dhe vetë kuinti, apo shtetet mike, na kanë thënë se duhet hapet, po nuk është koha. Pra nuk është askush kundër hapjes. Po forma edhe momenti është me karakter elektoral. Pra për thash, spektaklet kanë filluar, do të vazhdojnë, spektaklet të tjera do të vazhdojnë në muajin shtator me dhënjën e shtesave, ndihmave, përdorimi, keq përdorimi i buxhetit, do të tentohet që kishet rritën rroga, do të tentohen me disa metoda, do më thënë që buxhetin të apërdorin për qëllime elektorale. Pra, kjo është në funksion të, po vetë fakti që ne bisedojmë tani, në këtë moment, për këtë qështje, është aqë banale sa që nuk e di se si ta spjegoj. Sepse, këfori është në fund të fundit ajo struktur e siguris e cila e mirëmban apo ja garanton kufit e Kosovës. Nëse ne kemi përplasje ndërmjet këforit, edhe cilit do përfaqësues të qeveris, apo nuk me dova shtetit Kosovës, është tragjike, unë e thashë, është rizikimi më i madh i sigurisë nacionale. Zonjë Ukshini, e hapi edhe një hipotezë që ka të bëjë pra me këtë idenë e ndarjes, nëse Bashkimi Evropian në vendet aleate nuk japi një datë caktuar se kjo është momenti kur të hapet ura. Pra kjo në një farmire krijon këtë idenë ndarës ma përësysh edhe asociacionin i cili është... Pa e marim një situatë hipotetike, që ura do të mbyllet nga këfori, që 100% do të mbyllet, se nuk do të leje këfori të hapet, këta do të hapin, se të hapesh urën nuk është asgjë, po do të mbyllet nga këfori. E marim situatën hipotetike që do të organizohen zgjedhjet të shpejta në veri, edhe dim që në ato zgjedhjet kryetart, dhe më thënë, do t'jenë sërë. Dhe të gjitha këto struktura që janë kuadrë të asociacionit themelohen, me një urë të mbyllur, me elementet kriminale dhe terroriste, duke pritur në alën tjetër, ti do t'kesh një vakum të shtetit Kosovës në veri. Dhe në këtë munges të shtetit Kosovës, kush do t'ambush vakumin? Si do t'përfundoj kjo epizod? Sigurisht në dëm të Republikës. Zonjë Këshini? Pa, unë e thashtë dhe besoj që do e kemë edhe me shkrim si shkrim, që... Po, përse duhet kjo të jetë një indicje, ose një indikator marë parasysh që në vazhdimësi, ura ka qenë e mbyllur, shpesher me barjera, shpesher me ato që quaj si parku i paqës. Unë e dikuj ku i kam... Ata është relativisht më mirë, sepse njëzit... Dikuj kam dy qështje vullnet. Pikrisht satë në gosht, bënë 34 vjetë nga fillimi i ashtuqyti revolucion i drojnëve, i blokadave, ku Beogradi politika Miloševiqit e bënë të në kraci. Balvan revolucion. Edhe në Knin, kërë ndodhin ato. Dhe më thonë, kësaj politike du t'i bëqarë Beogradi që nuk mund t'a bëjnë edhe 34 vjetë më vonë. Në në tjetër, për t'i i keq interpretimi triumfalizmit, keq përëdërimit për fushatë, Pra ndaj thash për këtë arsye që është mirë, edhe për shkak mos acarimit të raporteve me komunitetin pakit sërbë, që çështja e urës të prolongohet mas zgjedhjeve nacionale. Pra, ky prolongim, ju thoni, të jetë në, themi kështu, në formën e ultimatumit, se ne do të shtymë dhe në këtë muaj unë e hapë urën pa pyetur fare, apo në atë se pas kësaj kohë ne do të mund të bisedojmë? Por nëse nuk ka një listë, të shqecimeve bince, pse nuk duhet hapët, sepse shqiptarët kalojnë edhe për mes Graçanicës, Rani Lukut, për mes Shterpcës. Dhe më thonë, duhet të kthehet një linjë të bëhet normale. As hapjat mos bëhet me pompozitet. Qëndrimi është i qartë, zonjë Ukshini, po e lexoj reagimin e Departamentit Amerikan të Shtetit, përkatësisht zyrtarit të Departamentit Amerikan të Shtetit. Veprimet e pakoordinuara të Kosovës, i vend qytetarë të Kosovës dhe ushtarët e KFOR-it në rrezik më të madh që do përshkallëzojnë në mënyrë të panevojshme tensione rajonale dhe të minojnë reputacionin e Kosovës si partner i besueshëm ndërkombëtar. Pra është e qartë se ata po thonë të mos hapet. Ata thirrën në cenimin në rrezikun deri në linjën ku ti duhesh të përplas me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ti je pa lehtë. Domethënë kjo nuk do të ndodh. Po hidhërimi ose kërkesa i Zonjë Ukshini është këtu, pra raportet me aleatët, sepse nuk ka një rinë Kosovë që do të mos hapet ura e ibrit. Edhe opozita e përkrahapur. Po, dëgjoj se
Çështja se edhe çfarë flasin është për forma dhe edhe pasojë. Ka kanale diplomatike përmes ambasadorëve, përmes shkresave, përmes komunikimeve, ku ti e përgatit terrenin edhe në rrafshin politik, diplomatik dhe kur djen momenti që ti e nxjerr sipërfaqe veç është përgatit terreni dhe jo ashtu gjithmonë ka ndonjë të kaluar. Jo nis, po. Atë përdan. Dhe jo nis ma me dalë pasaj koordinimi, sepse jetë qëtë në defanziv. Se ka paknasi të ndërkombëtarëve për veprimet një anshme dhe pa koordinuara. Pse mungon koordinimi? Unë mendoj që ndoshta se tash është problem me ditë edhe unë e taktikën se unë jam pjesë e opozitës, por... Jo, po flasë në aspektin e logikës së vepruar. Po du me lidhë. Në kuptimit që ndoshta dhe qëndrimi opozitës është si kur një farë mënyre, gjitha metoda që i ka përdorë opozita e djeshme, i keni miratu dhe tash balafaqonu, tash kështu mund të aledzojnë në anën tjetër. Po, unë mendoj që një frustrim të qytetarë, se du të me ledzu drejtë, një frustrimit të qytetarët është që ka një përshtypje, një përcetim, se disa është këtë real, që kërkesat e bashkisë ndërkombëtare për disa nisma monoetnike, së kërë është gjykata speciale asociacioni, e kanë kriju një loj frustrimi. Në racioni ma hershëm ka qenë që elita politike ma hershëm e po bënë tradhti, dhe këtu në mendoj që edhe bashkësia ndërkombëtare nuk ka qenë e vëmendshme në kuptimin që me thonë, këtu janë detyrime, këtu e, dhe kemi orë me një pozit, ku unë mendoj që edhe një pjesë e përgjësisë është edhe të bashkësia ndërkombëtare. Sepse unë e dëgjova një diplomat, nuk po e përmend emri, tha ne nuk po mujmi me punu me këtë qeveri. Unë kam një pyetje tjetër, shumë parimore. Po me ata tjerë që punuve, ku i ke? I ke që në Hagë. Ata është këmë bisedu me ata në Hagë. Dhe më thonë, edhe ndaj një leadershipit Kosovës, që ka qenë lojal dhe partneri jyty, edhe para lufte, edhe gjatë lufte, edhe mas lufte, je sjell pak brutalisht. Dhe këtë e ke humbur një lloj besueshmërie, një lloj kredibiliteti. Sepse nuk mundesh, para mendoje, vitin 1970, se jemi 25 vjet mas lufte, që ministri i informacionit të Milošević jetë president i Gjermanisë. Dhe Gjermania dhe Franca negocojnë për tabela dhe për ura. Dhe gjë, faj nuk është këtë dhe vetëm edhe joni. Dhe si dalët në dilet nga kjo situazion, pra po përmenden nga zënë Jukshini edhe në një farmire qasja që e ka pasur bashkësia ndërkombëtare për referohet zënë Jukshini edhe në raport me ata që janë treguar më lojal, më konstruktiv kërshni raporteve ose kërkesave që vinë nga partnerët ndërkombëtare. Dhe është ky rasti tjetër. Shikoni, kryeministri Kurti sillet sikur se të jetë ndonjë superfuqi botërore, kryeministri ndonjë superfuqi botërore. E jo një shtetit të cilit ajo, si të them, arkitektura e jashtme nuk i është përfunduar dhe garantor kryesor është janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryeministri Kurti merr vendime pa u konsultuar me asnjë aliat. Kjo është e konfirmuar. Domethënë nuk ka që po e them unë, po vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëse i lexon mesazhet diplomatike. Pra ai merr vendime dhe sillet sikurse një ndonjë dhe mirret me çështjet globale ndërmjet Rusisë e Amerikës e ku ta diunë. Pra kjo ka të bëjë me një protagonizëm personal të një njeriu ai historik i cili mendon që ka ndonjë hise për të bërë histori. E këto janë probleme të nivelit individual, por nivelit politik janë shumë serioze sepse siç e thashëm më herët, kryeministri Kurti edhe në qasjen e tij ka treguar që ka një neveri, ndoshta fjalë e fortë, por një farë mos pëlqim ndaj Amerikës dhe formën se si ajo komunikon apo si koordinon, edhe për atë arsye e ka përjashtuar Amerikën në vendimarrje. Dhe vetë fakti që e shohim sa ambasadori me presidentin Osmani, tani e dim që edhe presidentja me kryeministrin Kurti nuk bisedojnë. Shpresoj që mos t'ja fillojnë me disa, po nuk bisedojnë, pra nuk ka komunikim ndërmjet dy institucioneve, atëherë ne jemi në një pozitë shumë të rrezikshme. Pra, dënë si jemi para zgjedhjeve dhe presidentja tash po kujdeset, do më thonë se është fund mandatit me siguru dhe një mandat tjetër. Jo, presidentja
e siguron mandatin në 2026 në një kuvent të ri. Di. Në një kuvent të ri. Atër është vonë, duhet tash më kujdes. Reu, po e them se si janë... Atë qëndrimin... Unë nuk befasona me tradhtin të presidentës, nëse ka ndollë, sepse ai njeri që tradhton një herë, pra e tradhton partin e cila e ka rritur, e ka pra LDK-n, dhe e ka përgjysmuar për, si të them, oportunizëm personal, unë nuk jam befasuar që kjo do të ndollë. Asë nuk jam befasuar nga ministri e jashtëmi që do të tradhtoj Vjosa Osmani, kështu që këto janë çështje që unë nuk më befasojnë se e kam pritur, por unë dua të them se kjo situatë është tepër serioze dhe nuk ka koordinim me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nëse është serioze, do të thonë ku deri ku Departamenti i Shtetit deri ku mund shkoj, pra themi kështu. Ne kore në shumë thjesht me Bashkimin Evropian apo pak më ndrysh. Jo, nuk po e kufizoj tek fori, tek partnerët, sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e Perëndimit. Pra, ku do të shkojë kjo situatë? Amerika ka deklaruar që ata nuk kanë problem me popullin e Kosovës, por me kryeministrin apo qeverinë. Vullnetë. Domethënë, çka nën kupton kjo? Që në zgjedhjet e kaluara, ky popull e ka zgjedhur çet kryeministër. Edhe këta nuk e kanë problem me popullin e Kosovës. Por nëse populli i njëjtë votat njëjtin kryeministër, atëre 1 plus 1 bën 2. Unë për te ju, po e them diçka që ndoshta nuk është keqë shumë diplomatike, po me që zbarë të pas publik edhe mund të them, edhe atë shqecimin që e kam, ndoshta edhe pak indikuar edhe nga historia, edhe nga zhvillimi që ka ndodhë në tribunal me Miloševićin për koridorin e gjelbe, unë mendoj që kam përshtypjen që një lloj pajtueshmërie e Perëndimit me Serbinë në veri është edhe për elementin fetar dhe islamik, për cilën, si shtetë ka dëreja, Serbia minjarë mas lufte, e ka fillu një narracion me mesit e saj për ta përmbys. Dhe në mbrojtën e tim Lëshevic, që thotë, ju më keni bombardu, sepse unë kam shkatru koridorin e gjelbër të Bosnje, Sanxhak, Kosovë, Macedonia dhe Turqi. Qëfar duhet në kuptoj? Unë kam përshtypjen që disa vende, dhe si të basë djallëtan evropiane, është interesuar të janë njëtë një loj influenca dhe një loj primati Serbisë. Është dyshimimi, nuk është e konfirmuar për te jurës, dhe unë mendoj që ka pak edhe ajë koketimi që kanë bërë partit politike, dhe sidomos një pjesë e diasporës që ka ra pjesë e islamit politik, unë e di që kanë me në dëmtu një imazh dhe do kemi pasoja në ta. Pra të arsye, cili do lider i cili punon për status quo dhe nuk punon për zgjidhje përfundimtare, punon për interesat e Serbisë dhe Rusisë, dhe është kundër Amerikës. Dhe kjo si të arrijët në këtë momentum me gjithë këto zhvillime? Pra, a ka një dritare ose a ka një shpresë? Nuk ka nevojë kryeministri ta zbulojë ujin e nxehtë. Vetëm ta shikoj se si është sill klasa politike me procese më të rëndësishme historike që nga çlirimi i Kosovës, dhe vetë procesi çlirimi. Domethënë bëhet koordinimi bëhet ku duhet bëhet, në Washington. Dhe nga ai koordinim bëhen veprime të koordinuara, sepse mbani në mend, Kosova është askushi në Bruksel pa përkrajën e Amerikës. Sakt. Nëse s'ki përkrajën e Amerikës, nëse ki përkrajën e Amerikës, atëherë Brukseli të trajton ndryshe. Dhe ne atë mundësi unike historike e kemi pasur. Dhe ne që kemi punu në diplomaci e dim, ku nuk kemi pasur mundësi që ta hapim derën, e kemi ftu ambasadën amerikane jashtë, po them, dhe është hapur dera. Dhe kjo, se nuk mund të hym shumë detaje, sepse normal se, po fakti është kështu, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i Kosovës të shlirohet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ja kanë mundësu Kosovës të bëhet shtetë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë bëhë ushtrinë e Kosovës. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do t'ja mundësojnë Kosovës të bëhet pjesë e NATO-s. Pse kryeministri Kurti në momentin më kritik për ta parafruar Kosovën apo ushtrinë e Kosovës me NATO ka bërë një gabim qëllimshëm apo pa qëllimshëm, do ta tregoj historia, dhe që të përjashtohet ushtria e Kosovës nga pjesëmarrja apo parafrimi me KFOR-in me NATO-n, ato duhet ta japi përgjigjen kryeministri Kurti, sepse rëndësia jetike e Kosovës është antarësimi në NATO. Bashkimi Evropian dhe të tjera jenë të dyta. Jetike është antarësimi në NATO, dhe çdo kush që gadalson këtë proces apo e blokon këtë proces është duke vepruar kundra interesave nacionale me pasojë historike. Duhet ta përmbyll. Me u të lidh me ato që për ta përmbyllur, lutem. Që tha Edoni,
i kam ndjek gjitha regjistrimet dhe dokumentacionin që është bërë bisedimeve në Mostë dhe në Helsinki në 89. Sikur të mos ishte vendosmëria e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Involvimi nga Clintoni deri te Westlip Clark në qershor të vitit 99 ka pasur mendoh ndarja e veriut të Kosovës. Fal këtij. Po kaç impenim i madh është problem tani në këtë situatë kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në zgjedhje që mund të na e dedikojnë atë angazhim neve. Zonjë Kushini, faleminderit shumë. Zonjë Sona, faleminderit shumë për një debat jashtëzakonisht konstruktiv dhe...